Nuk e di. I hate you! Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim, unë jam Eda. Sot do të bëjmë një haul me blerjet nga Aliexpress. Kam këtë qesen plotë me pako. Dhe të tregoj se çfarë kam bler. Le të fillojmë. Pakoja e parë është çanta që kam porositur, sepse unë çantat nuk I kam shumë qef, përqej trastat, pra ato çantat e copës, që mund të fusë sa dua gjëra brenda, dhe mendova se diçka më zyrtare, jo, diçka më paraqitshme, do të ishte një çantë tamam e blerë tek Aliexpressi. Në fakt, në foto shfaqej me më të gjata këto krahët, edhe I bie sikur kaq janë krahët, se deri këtu pastaj është çanta. E mora këtë ngjyrën tan, pra si ngjyrë e pjekur, me idenë për të futur sa më shumë, për shembull. Vema e nxehtë e nxehja, ka lezet. E vendos këtu edhe. Okej, don't mind prap këto me tutat e mia. Edhe, okej, nuk është forma perfekte, sigurisht, por që looks cute. Good nice. Ndërkohë make-upi, oh zot, është e 5 milion ta herë që më bie ky ruzi këtu. E kam vendosur shumë herë, dhe me sa duket nuk ka ndërmend të qëndroj. Unë do vendos si tjetër. Ra dhe kjo. A si gjë më ra ruzi prap që po të mundohesha ta vendosja pasi më ka rënë për 500 herë. Duhet edhe të duket një çik njësoj. Dhe kjo është çanta, më pëlqen, është cope siç thash, duket kështu si e thurur, kishte disa ngjyra, kishte më të bardhë, të zezë kaf. Nëse ju duan linqet, sigurisht më shkruani në Instagram. Do ta përdor për të shkuar në punë edhe për gjatë verës, sepse këto të copës kanë një anë pozitive shumë të madhe që mund të mbajnë shumë produkte brenda edhe të lirojnë hapësirë vazhdimisht sa herë të duhet të kesh më shumë hapësirë. Okej. Next. Me këtë krërin që nuk e di për çfarë ka bler, Melina, pse ke bler këtë krërin? Ka qenë dhurat. Ah, ka qenë dhurat. Okej, dhurat ka Aliexpressi një krër. Edhe më pëlqen që këta të Aliexpressit duan që ti t'i japësh pesyje, sigurisht, edhe të tregojnë se si duhet ta vlerësosh. Do të thotë accuracy of product description, pesyje. Shipping time, pesyje. Communication me seller, me shitsin, pesyje. Edhe pse ti s'ke folur fare, po ka produkti ky që pesyje. Tani këtu kam diçka që ka porositur erë, që nuk ja kam ide se çfarë është. Besojmë. Ë? Po vi. Mi merri qike dhe atë blerjen ti me lejmë që harxova lekat, please. Cilën? Vitavolin. Me kuptoj direkt. Oh, what is this, Erme? Po dhe ti me qaj pas ka nis? I swear është bluzë. Some type of bondage. What? Bluz, ku e ka bluzën? Unë e shoh si band. Ma për zotin është bluzë. Habibi, come to Dubai! Mund të vesh një foto këtu se ta çoj unë dhe tregoj robe se si duket bluza, ose shikoni videon time në TikTok. Shikoni videon në TikTok sepse Erme gjai ka hapur këto produkte, por unë po ja prit pas ka dhe një etiket. Të vesh se ka bërë lek. Sa lek ka bërë Ermelind? Na hapi çik Program fix. iPhone-in tënd. Sa çik sa ka bërë. Më pëlqen që vin me E forta është këtë kam porositur tani, ka 1-2 javë, sa më ka shumë shpejt kjo. Në Aliexpress kanë filluar të vinë produktet shumë shpejt dhe më pëlqen kur vinë me këto qeset se mund të përdoren për udhëtime, për të mbajtur rrobat, për të mbajtur çorap, mbatje, rrobat e palave. Ka bërë 10.700 lek. 10.700 lek. Okej, si ke provuar? Ke provuar këtë? Në TikTok? Po, e kam provuar gjitha. Ah, e arriti ta vesh këtë? Pak ashtu. Kam kishte nevojë për një person. Okej, next. Gjëja tjetër e Melindës. Prapë po thjesht. Po, dhe ti, ke më të mirë dhe pas ka, ta kishin nisë ato më. Fashion sexy la. Se të s'kam pa pare. Ja, kishte shumë më dhe. Dhe bëj titullin Motra e madhe, shef blerje të fashion sexy. Të mos. Së rinë e thajnë. Pra në që pas kemi së mirë. A në mati, jo. Mos t'ingrej.
Okej, wait. Bluzë shmrap se e kam vesh. E veshim e lema ashtu siç e kishim, nuk e se e kthejmë parë. Pak se ti futa në proces se e dje që të bëjë video. Su faleminderit. Se pas kam bërë foundation. Mershme. Ku e ka anën? Okej, është kështu. Për zotin është bluzë normale, nuk është. Kjo është manga. Po. Të dhe kjo është këtu. Po. Më zdalë, nuk? Këtu është gris, nuk është se nuk ka qënë, thjesht ka dhe gris. Okej, duket shumë lezetshëm, mua më shumë qeve që kanë dalë në mod prap këto kanatieret e vogla me një krah ose pothuajse me një krah dhe me rripa. Kur kam qenë e vogël, unë erme, domethënë kanë qenë shumë në mod dhe i kam patur gjithmonë shumë qef. Sa ka gustuar kjo? Kjo duket nice. Materiali i kësaj që ka i plot, tamam bluzë domethënë, ndërsa ajo tjetra ishte gjitha skëdije. Sigurisht Melina po gjej nga këto warrior style për tek patinat. Edhe kjo ka bë 9.200 lekë. 80.000 lekë, 9.200 lekë. Okej, next. Po gjaka blerjes time shumë të gabuar të style. Dallot nga materiali. Okej, kjo duket si kanatiere. O zot. Ja, shumë burë. Shifeni në TikTok. Shifeni në foto, jo live. Ja, në TikTok që e bëra e veshme. Bëhet criss-cross të para. Ja, fotoja. Do të thënë është një kanatiere që vendoset, që vishet dhe krijon X këtu para. Materiali që nga këto që i vesh një herë dhe lirohet, por që i vlen sa bën të kjo. Po është pak e ridukshme, nuk e se është the best quality, po shofim sa ka bërë. Sa ka bë? Ha, më linë 5 orë më të përë. Sorry, ka bë 4.500 lekë. 4.500 lekë. Mja vlen. Next! Një gjë e ngjashme ndoshta vetëm ngjyrë tjetër. Po, njëjtë. Sepse është dallojshëm qartësisht, është pse edhe ti ka sjell veç veç? Në fakt, më duket si kam përshtypur veç veç se I did it one time që bleva se ti s'mund ta bësh për shembull, të blesh edhe blun edhe kët. Po. Po e bën just tu, e shkruaj ti koment, po e kam bërë një herë dhe nuk ma ka. Si e bën? Ju lejm. Atëherë, zgjedh blun? Po. Shkon add to cart? Po. Okej. Aty para se të bësh add to cart, ka sipër që jep për zgjedhjen tënde, klikon. E ti jep listën, prap. E ti klikon ngjyrën tjetër, bën prap add to cart. Dhe kur shkon te karti, kur ke produkte nga njëjti shitas, ato dalin bashk. Ting ting. Seriozisht? Ble. Ju lejm. Po, më shkruaj ble veç edhe Unë tregoj njerëzve se si bëhet në Aliexpress, ma sister. Mirë do të tregosh kështu sa. Nuk e marr vesh. Nice. Do të lë harximin tim të lekëve për të fundit, edhe duhet edhe ja tregojmë. Ardiz Ja, unë ti do të thënë janë nuk më janë boxe që më të veshësh poshtë fundit, po si se kuptoj pse merri kjo ose dhe ajo tjetra më duket sikur ka armël. Le të shohë çka kam bërë. Po, kjo thot, më duket po që kanë si shumë të jo stretchy, do të jenë boxe që të vishë në fundet të vogla të shkurtë. I pas kam parë si XL këtë nude. Nude XL? Po. Mirë, veshon ndoshta se tu nuk thot XL, po gjithsesi. Nga nga sa bënin këto, do të janë boxe të fustane. Kjo ka bë 1.700 lekë. Njëra dhe xezat kanë bë 1.700 lekë. Pra, po çfarë që këto të dyja të kanë në një pako? Po, ai ka menu. Ke bë veç ai ka thënë në kjo vodalli. Ti nuk di. E shkreta. E fundit nga deri te erme. Oh my god, kjo është the best. Kjo është the best. Po, moj. Okej, s'është një kanatiere, po me sa duket, me siguri duket bukur veshur. Ja. Totale sha. Totale. Nuk e kuptoj, domethënë, që s'pas ka bë shumë lek. Shi që kam porositur? Ja çka ka porositur erme? Ja. E të mërshme, shi që ka ardhë. Do me thënë, këtu duket si pambuk. Për vetë se është crop top e erë. Se është crop top? Ishtë. Po pëse dhe kjo crop top, nuk është crop top kjo? Po që ka shqyqër pas ka dalë, pas ka ardita. Se të unë i porosis gjata vin crop top, do me thënë. Po shi si është kjo kritë e but, në da shikoni të fote. Kritë e but, kritë kështu, do me thënë. Ajo është fotoja e dyqanit që ja kanë bjerë fotën e Melin. Will pay review ti? Po, mi tash, very good. Very good. Po mirë është kjo shkreto. Nuk e di, po është kjo njeva. Nuk e maja me që kam përësit dhe isha like, what? Jam shumë e lumtur se jam bërë me kanatiere.
Sa shqyr një kanë nxjerrë gjatë, se gjë që blejon është. Kjo ka bë 4800 lekë, 850 lekë. Dhe blerja ime që harxova lekët tani, jo shikoni që un kam një dritë lem këtu nga pas sigurisht po. Kam dashur gjithmonë të kisha një dritë që bën ngjyra të ndryshme, po e di që janë robotët ata që përdoren për dasa, për shkak ata janë shumë të shtrenjtë dhe nuk e kam parë fare të arsyeshme të tjerë gjë, sepse mendoj mund të gjej një alternativë. Dhe pas në AliExpress, pasi kemi bler disa variante, kemi harxuar gjithmonë lekët, tregonte dritat veç blu, njëshilën e verdhën edhe kishte telekomandë që siç e shihni ka ngjyrat tek telekomanda që duket sikur shtyp blun edhe ndizet bluja për shembull. E mora, isha shumë entuziaste që erdhi shumë shpejt dhe ta vendosim në prizë. Atëherë, siç po thoj, kjo drita bën zhurmë vetëm kur ti flet edhe bën kështu diferencë. Kështu një dy. E fika? Prish duke. Are you okay? E vërtet se kur e vendosëm, kujdesni ju që mund keni probleme me dritën. Hello! Kur e vendosëm, po flisnim kod, kështu se thash kjo nuk ndizet, se po prisja që të ndizet të rrinte drita. Edhe duke që si ishte me monën, me ermen, ngrija zërin edhe bënte piup, pup. Edhe i pyestim që are you ghost? Are you a ghost? Me pak fjalë, nëse dikush don të blej një dritë që të qyqëroj dhe të friksoj ndonjë që flet, më kontaktoni. E kam bler, për t'ua tregoj. U t'u tregoj edhe çantën sa ka kushtuar. Do qëroj syt, po. Çanta ka kushtuar $12, ndërsa kjo drita ka kushtuar $31.5. Lekë harxuara kot. Edhe nuk e thoshte fare, e thoshte që është audio, por jo se audioja ishte kryesorja. Këtu jep një të kuqe, një jeshile. Po pra të tregu se çfarë ngjyrë është bë. Nuk e di. I hate you. Nëse njeri e do këtë dritën, më kontaktoj të. E ka të shkujt me mode of operation, sound. Pra mode of operation, pra si funksionon. Pra ka thënë për ju. Me sound. Po për shumë nëse vendos një këngë, prit të vendos një këngë. Dhe këto ishin blerjet në AliExpress. Unë po pres një pakon nga styli. Nëse sigurisht do presja një muaj se s'ishte nisur akoma, por gjithsesi, uroj t'ju ketë pëlqyer. I like unboxings. Nëse ju pëlqen dhe juve, bëni like, bëni subscribe dhe do shihemi bashk në videon tjetër. Kemi disa gjëra që më bler të tegu dhe kam bler disa gjëra të përdorat very cute, që do t'ju tregoj në videon e ardhshme. Ju po të fort dhe shihemi në videon tjetër.